Vërtet kemi bajram e pashk, por shqiptarinë kemi bashk. Njerëzit janë të gjithë njësoj nga natyra. Edukata i bën të dallojnë. Ignoranca e krenaria shkojnë bashk si shtati e hija. Më letë është të mbush një thes me pleshta, se sa ti bëni bashk dësh shqiptar. Shqiptaret e tregojnë atë që nuk duhet, e fshehin atë që e di krejt bota. Nëse e provën, mundesh me hum. Nëse nuk provën, ke humbur gjithsesi. Në qofë se e thua atë që dëshiron, duhet a dëgjosh edhe atë që nuk e dëshiron. I urti kur nuk ngutet prej burnis e jo prej tutës. Për të përpjekur për atë dhe, fillimisht duhet të kesh ide. Me pas bishtin të apresin, mos me pas të angjesin. Shqipëria do të bëhet kur toskët të kem bez e ne gjegët mendje.